E treta e vërteta. Pasi dështuan dy seancat e kaluara, këtë të ajte u bë kuorumi. Në rend të ditës që janë 10 pika, por asnjëherë prej tyre nuk ishte aq e rëndësishme sa një tim tjetër për opozitën. Këta kërkuan që të raportoj ministre Arizvanoli për arrestimin e kryeshefit të Kekut, Nagib Krasniqi. Pasi kjo kërkes nuk pati numra, opozita lëshoj seancën. Kur ata u largua, në foltore doli kryeministri Kurti, i cili filloi kritika ndaj prokurorisë së shtetit. Unë nuk kam dyshim që në prokurorinë e shtetit dhe atë sa më lart aq më shumë ekziston një disponim politik negativ ndaj qeverisë sonë. Gjatë kohës sa kryeministri fliste, opozitarët u kthyen në seancë, edhe para tyre kritika ndaj Blerim Jusufaj nuk pëndaleshin. Prokurorët që vrasjen ta bëjmë vetvrasje, e vetvrasjen ta bëjmë vrasje, përkundër vullnetit dhe qëndrimit të presidentes, kryeministrit dhe kryeparlamentarit, duan me çdo kush, në çfarëdo rrethone, me patjetër të bëhen kryeprokuror. Por kjo dëshirë e Jusufaj, sipas Kurtit, nuk do të realizohet. Po nuk do të munden. Nuk do të munden. Jo pse jam unë, jo pse jeni ju, po pse në këtë shtet ka dhe republikë edhe popull. Këto deklarata konsideruan si të papranueshme nga LDK. Zoti Kurti, ato që i that këtu janë sulm direkt mbi sistemin e drejtësisë. E nga PDK patë një kërkesë për Albin Kurtin. Po të bëj fitore, shkarkoje bordin e Kekut, po të bëj fitore, shkarkoje kryeshefin i cili është duke u mbajtur në bord. Ndërsa Ramush Haradinaj patë një lutje për të. E kisha lutë kryeministin ta merr anën e ligjit e drejtësisë. Edhe nëse ka dyshime, edhe nëse menon se ka konspiracione, e kisha lutë ta merr anën e ligjit të drejtësisë. I lutem sinqerisht dhe gojësor, mos e bëni këtë gabim. Një parashikim të situatës me Nagib Krasniqin e bëri Kmeti Bajrami. Sikur të dëshironte që me çdo kusht të bëhej prokuror, ai kishte me ardhmë me dosjen e Nagib Krasniqit në zyrën tënde dhe kishte bërë pazarin. Por pse s'ka shkuar Jusufaj te Kurti? A ma e din që unë s'bëj pazar e kartë ju qështu? Ajtek ju ka ardhashtu, pra ndaj ju e dini që shbohet kjo pun për të bërë një kushkri përkoror. Me këtë fjallë të kryeministrit, përfundoi edhe debati për të vazhduar me pika tjera të rendit të ditës.